ambicie për kabinet, ka ambicie për në kabinet, titulli është ja ambicjet e krahut të djathtë të Ermenës. Jo, nuk është çështë e këtu, por e thash. Ti ai stafet, sta kthej lojë. Ti ja dhe titulli. Ma jetë gazetare, di. Ti një uni me ambicjet. Ky është problemi që ne. Domethënë do kishe gazetë për të bërë ti nesër, valla. Si do t'ja vije titulli këtu? Un nuk jam politik, por teti blush. Jo, flas, po ambicie këta ni teti sepse. Ma ambicie nuk bëhet asgjë. Flas ambicie të mira. Un jam politik për të përfaqësuar ato shtesa të cilat sot e ndjen veten e tyre të paprofesuar në politikë borje, në ministri i punëve dhe çështjeve sociale. Apo fakti që zëri i tyre është bërë shumë politikan. E kupton apo s'e kupton? Nuk e rezervoj veten time, e rezervoj të drejtën vetes time për të shprehur këto lloj ambicie kur vendi sot ka probleme më të mëdha se sa ambicet personale të gjitha. Po flas për kabinetin tani, flasim për alternativën që do t'ju jepni shqiptarëve. Alternativa ne un problem theksova nuk duhet të mbështetet thjesht mbi emra konkret, pra mbi Tedin, mbi Leonardin, mbi ju, mbi nuk e di, mbi këtë tjetër, por mbi vizionet që opozita duhet të ndërtojë dhe ne për fat të mirë si Parti Liris prej disa muajsh kemi përgatitur jo një, po disa nisma ligjore në të gjitha fushat e caktuara për t'i treguar qytetarëve që ne jo vetëm jemi opozitë që denoncojmë apo që ngrejmë zërin për dhjetra apo qindra probleme, por dhe propozoni. Por dhe propozojmë alternativa konkrete për dalje nga kjo situatë. Kemi bërë propozime për pensionistët, kemi bërë propozime për ulën e çmimeve dhe kur them propozime i kemi dhe zyrtarizuar ato pa nisma ligjore në parlament. Pavarësisht se majoranca i ka refuzuar, kemi bërë propozime dhe në pushtetin vendor. Në pothuajse në shumicën e bashkive kryesore të votës, duke nisur që nga Tirana, ku vetëm unë kam bërë disa kërkesa dhe disa propozime, i kemi depozituar aty. Pra, për të treguar qytetarëve që ne nuk jemi vetëm për të ngritur zërin për shqetësimin tuaj, por ne kemi edhe zgjidhje. Kështu që për të rikthyer edhe një herë çështja e kabinetit të ardhshëm qeveritar, e rëndësishme që ne të formatojmë zgjidhjet, të bëjmë diferencën e këtij modeli, duke i ofruar shqiptarëve një model të ri, i cili mbi të gjitha do të rikthejë shpresën dhe besimin që ky vend do të bëhet dhe që të japim fund një herë përgjithmonë dramës së madhe të shpopullimit, sepse është krim i madh. Në vlerësimin ton ka qenë një agent më falë, ne që lim shmati kombëtar e shpopullimit, ku për pak në vjet, për të mos thënë më pak se një dekadë, kanë ikur mbi 700.000 shqiptarë nga vendi, pjesa më e madhe e cilëve të rinj, të cilët janë anketuar sipas institucioneve më prestigjioze të kombëtarit, janë anketuar dhe shumica e tyre, mos gaboj, rreth 70 diku te 90% kanë refuzuar që të rikthehen prapë. Dhe kjo për ne është një dramë dhe është një shqetësim shumë i madh, të cilët ne po mundohemi t'i japim zgjidhje duke jo vetëm duke i rikthyer shpresën, por edhe duke i paraqitur një alternativë që të qëndrojnë. Të sigurisht që të qëndrojnë të rikthehen, por dhe një alternativë e cila në vlerësimin tonë do të jetë kontrasti i natës me ditën me atë çfarë ata shohin edhe ndjejnë në kulisën e tyre zotit.